Një Eurogol, francezët e shqiptuan Zmijani, por e është Hysen Zmijani që ka realizuar një gol fantastik në vitin 1991 në atë përballje midis Shqipërisë dhe Çekosllovakisë dhe unë kam pikërisht në një lidhje Skype. Zoti Zmijani, përshëndetje. Përshëndetje. Besoj se emocionet u rikthyen edhe një herë tjetër kur patat gol të realizuar ndaj Çekosllovakisë. A po tjetër më ikat. Gjithmonë puna e ekipeve të mira edhe kur bëhet një gol i bukur, është i dy fishte i bukur dhe efektiv. Si e shikon Hysen Zmijani kombëtarën shqiptare të futbollit sot? A sot është me fol me shifra i fjetë të mëlloja, me fjallos edhe me futbollin e kohës, sepse progresi është i jashtë zakonshëm i kombëtarës shqiptare. Dhe sigurisht me fjallë dhe diferencat janë shumë më të vogla se sa kina pas në atë kohë. Dhe kombëtarja sot po letë dhe futbol, trajneri po na nepe atë fërmëzimin me fjallë që kemi mundësi edhe me sulmu me çdo lloj ekipit, kështu që është një diçka fantastike për Shqipëri. Zoti Zmijani, po të krahasoni brezin tuaj me këtë brez aktual, në optikën tënde, është më i fort ky brez që ka trajneri Silvinho apo ai në atë kohë? Gjeneratat është e vështirë për mi krahasu, se për vetë faktin progresi i stërvitjes, progresi i lojtarëve, ne kemi luajtë të thëmë sinqerisht bio, kina kënë gjithë në Shqipëri në gjallë, dhe atjere së a fillu me medalë, kurse tani po thuj se gjithë lozin jashtë, dhe lozin me ekipet më të mirat e Europës, dhe kjo dhe na frëmëzën për të esë ma për para, dhe për me shku nështë edhe në Europianëse, me që jemi për momentin në vendin e parë, pëse jo. A mendon se do t'i arri tekniku Silvinho të na çoj ashtu si që bëri dhe Debiazi në Euro 2024? Shanset janë të mëdha, a? Tham që shanset janë shumë të mëdha, po edhe i natyrit bukur. Se kjo të thamë është një trajner me fjallë që për në nëpë një forë fërmëzimit dhe po lozim diçka futbol dhe po kena i forë guzimit edhe në sulmu ekipet e mira. Dhe kja është ai progresit që thamë që po na jep këtë trajneri. Dhe është guzimtar dhe sigurisht me një Shqipëri të vogël me sulmu ekipet e mëdha nuk është krejt e vogël, por pa ja del edhe me sukses. Kja është diçka shumë e mirë dhe për trajnerin, por edhe për Shqipërinë që po avancon në ana e futbollit bukur. Te cili lojtar e shikoni veten sot në kombëtaren shqiptare të Silvinhos? Te mbrojtësi i majt. Ai më pëlqen. Mario Mitaj? Po. Çfarë? Sa gjona të bukur me i fjallë, let me topin bukur, është i ri, ka një të ardhme, të tëmë që është një litarë shumë i mirë me fjallë, përmërësisht me i fjallë duke pas për asysht me 2 zjadhe që ka bërë si Silvinhoja dhe me Hasanin me i fjallë që me ata gulla që po bënë, por me gjithate ekipi është i kompletum, mos të harrojmë me i fjallë edhe Hysajn, edhe Berishen, edhe gjithë po njofin ato kontributin e vetë. Dhe kur është një kolektivi mirë, thëmë që pse jo të jena dhe favorit, jemi edhe në vend parë, nuk e kemi pa vetëm dhe herë në këto standarte, por sigurisht që me futbolin e provizit... Me vedhëm një humbje, a? Por na? Me vedhëm një humbje, dhe Republikës Çeke. Mas kujtori se Shqipëria pa humbje duhet me kenë në nivellet e Gjermanisë ose të Anglisë, me këtë, por... Jemi duke bërë një progres të jashtëzakonshëm, kena hi një herë në Europian, po mendojmë për të një dhe një herë tjetër. Kja është një progres i papam i këtë në djelëve, edhe bravo i qofë, jemi krenarë për këtë kombëtare. Zoti Zmijani, duhet ndalem pak të këmbrojtja hermetike që ka ndërtuar trajneri Silvinho. Thatë pak më parë që ju pëlqenë Mario Mitaj, por nga elementet e tjerë, cili ju ka bërë më shumë për shtypje? Tek faza mbrojtës, e le themi. Po sigurisht që Hysaj ka eksperiencën e ti. Dhe dy mbrojtësat e qemës janë shumë, unë mund thëmë që janë, ka një parë progresit të jashtë zakonshme në rengona e vizionit, se ma përpara ne, po thuj se gjithë ekipi kemi në nejtë mbrojtë dhe kemi lujtë ma tjepër me kundërsërmë. Kurse këta lozin në futbolin total dhe po mbrojnë gjithë, duke fillu qenë nga sulmi ato mbrojtë, kurse ne ma përpara nështë ta kemi pas ato hapsire që nuk është normale, por sot evolimi i futbolit, evolimi i menimit të lojtarve, evolimi se ku lozin futbol,
se luzin për klubet më të mira të Europës, dhe detyrimisht ato marrin frutet, që pai marrin edhe Shqipnia frutet prej këtyre lojtarëve. Nga të gjithë lojtarët e kombëtares aktuale, kush është ai që ty të pëlqen më shumë, që i duket më shumë loja në fushë? Më shumë loja. Futbolli është kolektiv. Ne nuk mund të përcaktojmë fjalë këtyre lojtarëve më mirë. Na unë për personalisht kam qejf më pas edhe brojën për më pa me fjalë, sepse ka disa aftësi të jashtëzakonshme, po shpresojmë që të lozim që të jetë në formë dhe të jetë me kam top. Se nga një herë kur dalim jashtë dhe bëna lojtarët më ai nga një herë fluturojmë. Por kjo është vërtet. No, se është me kam top, ai ka për të bënë një lojtar i madh. Si një lexues dhe profesionist mjaft i mirë i lojës, si e shikon sfidën e Saints përballë Republikës Çeke? Sam sinqerisht me fjalë, unë kam thënë se ka me lut 3-5-2. Si mos teoriste më, sepse ai let më atë për sulmuese dhe e ka një, ne kemi një avantazh se po na bën për me lut futboll, po na bën për me sulmu. Dhe kjo është ajo aftësia e këtij trajnerit me fjalë që ne e pëlqejmë sot. Dhe shumë specialista me fjalë që napin mendimin për të. Është diçka që po na nep një diçka, një frymëzim, sepse ne nuk e kena pas këtë. Edhe me debjazin nëse e kena shku në Europian, nuk e kena pas këtë futbol bukur. Ky ka një ego tjetër. Po na nep një knatësi të futbollit që ne kena vujt përpara. Kurse tani me fjalë pse jo, po muim polakun, që me polakun me fjalë në atë kohë ka ken kush ka ken. Kurse sot, pambarësisht se është shumë lart, por u barazume me të dhe e kalume dhe fitume me ta. Dhe shpresojmë që të fitojmë edhe me Çekin, që ta bëjmë edhe këtë hap të jashtëzakonshëm. Zmijani, në fakt skuadra e Republikës Çeke ndryshe nga vitet e kaluara, nga brezat e tjerë, këtë herë nuk është se ka një pikë referimi në skuadër, nuk është se ka një lider, le themi të midfield, siç kanë qenë vitet e kaluara, po Borski, Nedved, Milan Baros, Jan Këller e tjerë. Nuk e ka një emër, nga kush do të ruhet më shumë Silvinho? Në cilin fazë duhet punoj më shumë? Unë thëmë që nga kolektivi, sepse fizikisht janë shumë mirë dhe janë tonë djentri, dhe që është punë nuk ka shumë emna në të ekip, por e shaf një energji të jashtë zakonshme të Çek. Pa më bërë se nuk kanë nëj cilësi, ose nëj lojtar që pa thunë jo nëj lider, ose nëj teknikisht që më ra në sy, por janë kompakt. Thëmë që du të kemë frikë nga nga fizike, më tepër, nga nga vrullit, sepse sigurisht me fjallë, kur e ke një farë në gjendit fizike, cilësia nga një herë dhe bjenë, por ke shumë atë për mundësi sulmuese. Dhe shpresojmë gjithmonë, se nga një herë edhe shpesh nga ka nuk, kur frëmzona shumë me një neshe, mos të deshtojmë, se kja me sëndaj një na nuk është mirë për një. E kupte, në sulm ka shumë alternativa, si që the dhe vetë është rikthyer Armando Broja, një lojtar mjaft me peshë për fatin e kombëtares shqiptare të futbollit. Ju vetë, personalisht, kë do të zgjidhnit në fazën sulmuese për sfidën e nesërme, nëse do të ishit trajneri kombëtares? Të më sinqerisht, mund pëlqen Uzuni, pa më përsisht se është i fije i rëmujshëm për para, po është inisiator dhe ka një inisiativ të jashtëzakonshme. Po më vërsi se nga shumë rast e mund të vupin, po janë aftësitë e tija që dalin para portet. Kurse Broja me fjalë, ashtë ajo diferenca shpejtësisë ti që të len pa mend. Mesëm e detyrimisht ka dhe ato humjet e veda me fjalë që të shëdhe. A ka probleme në finalizim Broja? A dhe ka, po atjetër, se ashtë edhe i ri, por me eksperiencë e du t'i fitojnë gjitha, por a hodhe që tjetë me kam tukë, sepse këto tritë me i fjalë, ne si genë shqiptarit së lëtërojmë i fje shpejt, kur jemi tri. Si e parashikon ndeshjen e nesërme, Zmijani? Urna? Me jep një parashikim për nesër. 2-1 për Shqipëri. Fiton Shqipëria? Po. Okay. Dhe Zmijani, unë të falenderoj shumë që ishe pjesë e emisionit Zona 30 në Radio Televizionin Shqiptar. Solëm pak emocionet e viteve të kaluara të 1991-shit në atë gol të shënuar ndaj Çekosllovakisë dhe shpresojmë që nesër të mposhtim për herë të parë në histori Republikën Çeke. Shpresojmë. Ju falenderoj. Gjithashtu.
Ishim në këtë lidhje të drejtë për drejtë Skype me ish futbollistin e kombëtares shqiptare të futbollit, tashmë një 60 vjeçar si Hysen Zmijani, ndërkohë që do të ndalemi tek disa zhvillime të fundit në prag të ndeshjes futbollit mes Shqipërisë dhe Republikës Çeke. Në fakt policia e shtetit ka bërë të ditur planin e masave të marra. Sipas njoftimit të policisë së shtetit, plani i masave parashikon detyrat që do të kryejnë të gjithë strukturat me qëllim garantimin e rendit dhe sigurisë publike përpara, gjatë dhe pas zhvillimit të ndeshjes ndërkombëtare të futbollit mes ekipeve të Shqipërisë dhe Republikës Çeke. Policia thotë se veprimet e dhunshme në aktivitete sportive, si hyrja në fushën e lojës gjatë kohës zhvillimit të aktivitetit nga persona të paautorizuar, përbën kundravajtje penale dhe dënohet me gjop nga 50.000 deri në 100.000 lekë të reja. Gjithashtu do të jenë të bllokuara rrugët bulevardit Dëshmorët e Kombit, rruga Papa Gjonpali II, rruga Dervish Hima pranë ambasadës së SBA-s, Asim Zeneli pranë ambasadës së SBA-s, rruga Themistokli Gërmenje, rruga Ismail Qemali te kryqëzimi i liceut, rruga Mustafa Motoiti pranë shkollës Kosova, rruga Jul Variboba pranë postës, rruga Lek Dugagjini pranë ish gardës së Republikës dhe rruga Abdyl Frashëri pranë kryqëzimit të librit universitar. Ndërkohë që do të ndalemi në këto momente tek një tjetër zhvillim, nuk ka lidhje me kombëtaren shqiptare të futbollit, por ja vlen të përmendej, sepse Wayne Rooney pasi u largua nga Amerika, duke lënë rolin e trajnerit tek skuadra e Washington DC United, është rikthyer sërish në Angli dhe tashmë ka marr stolin e Birmingham dhe prezantimi i tij është bërë viral më njëherë, sepse është prezantuar nga banda e famshme e Peaky Blinders. Le të shohim kronikën.